Në skenën e teatrit Migjeni në Shkodër u ngjit premiera Kopshtet e Pavara të Lumturisë me autor shkrimtarin e ndjer Albri Brahusha dhe regji të Hervin Çulit. Një tragjikomedi e kohës moderne ku gjithçka është e programuar, nga dashuria tek gjumi e deri te ëndrat. Ishin emocione të forta dhe të bukura, po shqyqër Zotit me të shoh, i kemi arritur ta përcjellim shfaqjen në publik dhe kjo është ajo për cilën punojmë për ditë. Është një vepër shumë e fortë për mendimin tim, shumë e fortë, me mesazhe shumë të forta, me metafora shumë të forta. Këto janë absolutisht aktuale, dhe të paktën inshallah përcillen mesazhet e dashurisë, për pak më shumë dashuri, për pak më shumë mirëkuptim me njëri tjetrin, për pak urrejtje. Kopshtet e Pavara të Lumturisë ndërthurin emocionin, ironinë dhe reflektimin shoqëror, duke sjellë për publikun shkodran një përvojë të veçantë artistike që fton në mendim, ndjesi dhe reflektim mbi realitetin bashkëkohor. Kemi humbur njerëzlikun, të qenit njeri. Dhe gjitha kjo e ka kthyer njerëzimin në një mekanizëm që është gati jo shpirtëror, jo humane, nuk ekziston. Prandaj dhe Albri ka shkruar një vepër, po them gjetje geniale, kur në një bank njerëzit nuk investojnë me parat, po investojnë ëndrat, investojnë gjumin, investojnë dëshirat, investojnë çdo gjë mendore që i përket atyre. Në një botë pushtuar nga teknologjia, shfaqja ngre pyetjen thelbësore nëse ka mbetur ose jo ende vend për njeriun.